Përshëndetje të ndëruar shikues, para se të fillojmë por mbledhjen e lajmeve javore, po ju njoftojmë për një ngjarje që ka ndodhur mbrëm pas mesnatë. Në një kafeteri në rrugën Fan Stilian Noli, në Gjakovi janë plagosur 3 persona me armë zjarri. Gjendja aty shëndetësore nga profesionistët është cilësuar jashtë rrezikut, ndërkaq nga policia kanë thënë se në konsultim me prokurorin është iniciuar vrasja në tentativë. I dyshuari me inicialet SHPK ende është në arrati. Tre të plagosurit të cilët janë qelluar mbrë marim zjarri në një lokal nga i dyshuari Shkelzen Ameti, janë duke u trajtuar në raportin e ortopedist në spitalin e përgjithshëm Isa Grezda. Si pas mjekut Arben Veselaj, vëlezrit e plagosur kanë lindime nga plumbat në këmp, dërsa personi tret është operuar, por plumbin e ka ende në trup. Ty prej tyre kanë plag në të dy ekstremitetet e poshtme, njëri prej tyre ka edhe fraktur të kapakut gjunit prateles në anën e majt, si edhe në ekstremitetin e poshtëm tanës djath plag të ishpuse me armë zjarri. Gjithashtu dhe pacienti tjetër në të dy ekstremitetet e poshtme ka 3 plag me armë zjarri, kurse një pacient tjetër është për momentin në mjekim intenziv, pasi ka një plag që është fut në anën e djath lumbale, i është nënshtru një trajtimi kirurgjik nga ana e kolegëve të kirurgjisë. Ngjarja, cila ka ndodhur pak minuta pas orës 12, mbrëm ka qenë e rëndë dhe për personat që kanë qenë në lokal. Njëri nga të plagosurit, 2.S, është qelluar nga i dyshuari Shkelzen Ameti në prezencë të gruas. Jemi afër lokalit ku mbrëm ka ndodhur plagosje, 3 persone ka plagosur një person i cili ende është në arrati. Ndërsa gruaja e njërit nga të plagosur me inicialet 2.S, tha që ajo ka qenë prezent ku është plagosur burri dhe 2 persona tjerë. Ndërsa si pas saj, në lokal kanë qenë të pranishën 300 deri në 400 persona dhe kanë mundur të pësojnë edhe të tjerët. Ajo nuk mundi të flasë para kamerave, sepse si pas saj është e traumatizuar nga rasti që ka parë mbrëm. E si pas burimeve tona, i dyshuar për këtë ngjarje është Shkelzen Ameti, i cili ende ndodhet në arrati. Drejtoria e rajonale e policisë në Gjakov, nëpërmjet një deklarate me shkrim, ka thënë se pas mesnatës në rrugën Fan Stilian Noli, në një lokal ka ndodhur plagosja e 3 personave, e i dyshuar për këtë rast është ende në kërkim policor. Nga dita nesërme fillon edhe muaj i Ramazanit. Kryetari i Bashkësisë Islame në Gjakov, Dr. Valon Myrta, ka uruar besimtarët për këtë fest. Ky muaj, tha ai, është muaj i solidaritetit dhe unitet që bashkon njerëzit duke promovuar tolerancë dhe paqe. Ramazani është muaj më i shenjtë dhe më i rëndësishëm për të gjithë muslimanët. Në këtë muaj të shenjtë, të gjithë muslimanët agjerojnë për të arritur qëllimet e tyre shpirtërore. Duke qenë se muaj i agjërimit fillon nga dita e hënë, Dr. Valon Myrta, kryetar i Bashkësisë Islame në Gjakov, në ambientet e xhamisë së Mahmud Pashës ndau me rëndësinë e këtij muaji, duke treguar edhe për përfitimet e shumta që njeriu ka gjatë agjërimit të këtij muaji. Muaji i Ramazanit është muaji 9 hënor, sipas kalendarit hijri të muslimanëve, i cili manifestohet nga ana e besimtarëve duke agjëruar muajin e Ramazanit në tënësi, por edhe duke i kushtuar kujdes të veçantë leximit dhe meditimit të librit të shenjtë Kuranit. Agjërimi i Ramazanit si synim kryesor tash e ka begatimin shpirtëror, në atë mënyrë që njerëzit që gjithandej janë të rrethuar me të mirat e Zotit, të përthithin kimetin, vlerën e gjërave të njerëzve dhe gjësendëve, ambientit, gjithçka i rrethojnë në vetveten e tyre. Dhe në mënyrë të duhur të thellohen për brenda shpirtit, të rrisin dhe të forcojnë virtytet e tyra të brendshme morale, por edhe të veçojnë ndonjë ves që e shohin të nevojshme që të pastrohen prej tij. Prandaj edhe quhet muaj i pastrimit apo muaj i teskies. Ndër të tjera, Dr. Myrta thotë se karakteristik për këtë muaj janë dy tipare kryesore, solidariteti dhe uniteti, sepse bashkon njerëzit duke promovuar tolerancë dhe paqe mes njëri tjetrit. Pjesë e këtij muaji janë edhe netet e mëdha për të cilat flet Dr. Myrta. Në solidariteti dhe uniteti janë dy tipare të këtij muaji. Njerëzit i bën më tipar, me tipare të aktivizmit, në bamirësi, në solidaritet, në mbështetje të njëri tjetrit, por edhe në anën tjetër i bën më unik.
Netet në përgjësi, netet e Ramazanit manifestuan duke shtuar namazin e natës, që janë lutjet e veçanta, që bëhen në përgjami, por bëhen edhe në përshtëpi. Përveç kësaj, kemi edhe natën e kadre, që është nata më me vlerë e tërë vitit, dhe kjo natë manifestuar gjithashtu me ibadet. Doktor Myrta Përcolli edhe një mesazh për qytetare duke kërkuar të begatojmë zemra tona me mirësi, të qëndrojmë pra njëri tjetrit dhe të ndajmë atë që kemi me njerëzit pra nesh. Në këtë muaj është e kërkuar më tepër se çdo herë që njerëzit të jenë më fisnik, më bujar, më solidar, më afër njëri tjetrit, më larg zengave nga tresave dhe të manifestohet një vërtet një harmoni e gjithanshme. Dita e parë e Ramazanit është me 11 mars, ku koha e syfyrit është në ora 4:16, ndërsa iftari në ora 17:45, kurse dita e fundit e Ramazanit është me 9 prill, ndërkaq dita e parë e Fitr Bajramit është me 10 prill, ditë e mërkurë. Datat 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998-1999 do të mbeten ditët më të lavdishme të historisë sonë për luftën çlirimtare. Qytetarë të shumë në këto data vizituan prekazin e kujtuan sakrificën e familjes Jeshari. Marsi është muaj i sakrificës dhe kujtimit për familjen Jeshari. Më 5 mars të vitit 1998 në prekaz të Drenicës, filloi lufta ushtrisë çlirimtare të Kosovës e udhëhequr nga komandanti legjendar Adem Jeshari. Qytetarë të shumtë edhe sot janë mosyn prekazit për të nderuar sakrificën e familjes Jeshari. Unë jam nga Preshevë dhe në të vërtetë kjo është si më thonë jemi në, si më thonë edhe neve në Karindjalla, që në Preshevë, dhe në hakoma në mendojmë se do të ribashkohemi me Kosovën. Dhe ne s'do t'i harrojmë kur, këtë familje dhe mbarë u çëkën. Kjo datë është shumë e rëndësishme, datë historike e popullit tonë që kjo i ka në themelet e Kosovës, shtetit tonë, dhe 5 mars, 5, 6 dhe 7 mars. Dhe kjo është datë që duhet të festojmë gjithë populli, jo vetëm populli i Kosovës, por gjithkohë shqiptar. Tu ka një luftë e pavarabart, një shtet ka luftuar me një familje. Ta kanë rezistuar, sa kanë rezistuar. Edhe sot rezistojnë ende të gjallë të tjerë. Një tjetër qytetar kishte ardhur enkas nga Gjermania për këtë ngjarje. Kum pas më qef më ardhë dhe më ardhë dhe vizitu. Për këtë ditë të rëndësishme, për homazhe ishte edhe kryetari i komunës së Gjakovës, Sardian Gjini. Është ndër datat më të shënuara të gjithë kombit shqiptar. Është ditë dhimbjes, humbjes madhe, po definitivisht që sa më shumë që kalojnë vitet, njerëzit edhe kuptojnë edhe më qartë me këtë distancë kohore kuptojnë peshën e sakrificës komandantit legjendar Adem Jeshari dhe familjes Jeshari. Ngjarjet e fillim marsit të vitit 1998 do të mbeten një dëshmi e gjallë për botën perëndimore dhe për vetë historinë e Kosovës. Gjatë sulmit të tretë direkt ndaj familjes Jeshari, u vran gjithsej 58 persona, në mesin e tyre 18 ishin gra dhe 10 fëmijë nën moshën 16 vjeçare. Këtë sulmi mbijetoi vetëm vajza vogël e familjes, Besarta Jeshari, e cila aso kohë ishte vetëm 11 vjeçare. Në të gjitha shkollat e Kosovës, në datat 5, 6 dhe 7 mars, ora parë një është dedikuar historisë mbi luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Edhe në Gjakovë janë mbajtur ligjërata në lidhje me këtë temë. Një familje të tërë për 56 vjetësh u fliju për një liri që ne të egzojmë sot. Po ju shpjegon xhënësve për epopen e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në shkollën fillore të mesme të ulët Zekria Regja, profesori historisë Rudolf Cakaj flet për rëndësinë e luftës së UÇK-s për çlirimin e Kosovës, për të cilën thotë se është pika kryesore e sakrificës shqiptare ndër shekuj. Është shumë e rëndësishme që ne xhënësve për çdo vjet kur ndodhen këto ngjarje të vitit 1998, 5, 6, 7 mars, pra epopeja e UÇK-s, t'ju shpjegojmë nxënësve dhe t'i frymëzojmë për të ardhmen, për t'ju ngul patriotizmin për brezat që të ardhshëm që vinë, që të kenë dieni për historinë tonë dhe mështë të arrojmë ato ngjarje, për frëftimëzohem duke u bo qytetarë të mirë të zgjatshëm në shtetin e Evropës ku dhe ne figurojmë si një shtet i ri. Edhe pse të lindur shumë vite pas luftës, nxënësit folën për luftën e komandantit legjendar Adem Jeshari dhe për ushtrinë çlirimtare të Kosovës.
për familjen jashore, i di që ata në prej kas luftuan 3 dit, që ishte data 5, 6 dhe 7 e marsit, që njën si data legendarë për familjen jashore. Ata i bëmbal 4.000 forcave serbe, të cilat me shumë përkushtim dhe trimeri, edhe ne sot i përmendim, sepse ato njën si legendarë tonë. Atje në ato vend luftoj dhe fëmija me i vogël i familjes jashore. Familja jashore me sakrificat e të ne, si komplet familje, nga ka shliru dhe nga ka në bo një mundësi që nga sot, me pas një arsim matë mirë, me pas mundësi që shumë matë mira, edhe për dishka tjetë, edhe për arsim, për mënyra kulturës, për arsye se serbt ka ndosh edhe shkollat me nënën, ka ndosh me në upgjuhen, po vetë komandant edhe me jashori nuk e ka liru këta, edhe ka luftu bashkë me familjen e ti për me nashliru edhe me nabo mi pas në një gju, një kam, mi pas edhe një shtet. U që këja është ushtria shlirimtare e Kosovës, ku kanë kryu sakrificat shumëta, që me pas të lirin e sot me që ne gëzojmë, kanë luftuar shumë, janë munduar që ne të kemi gjuën tonë, të kemi gjithë gjë që ne gëzojmë tani. Sot në të gjitha shkollat e Kosovës, ora parë mësimore i është dedikuar epopesë ushtrisë lirimtare të Kosovës, ku mësimdhënësit ju kanë shpjeguar nxënësve për luftën e UÇK-së. Më 26 janar 2024, gjykata themelore në Gjakov, zgjedhjen e kryeshefit ekzekutiv Hasan Krasniqi e ka shpallur të jashtëligjshme. Pa dinë në gjykatë në lidhje me zgjedhjen e Krasniqit e kishte të bërë personi me inicialet të M.P. Të ndjekim kronikën e përgatitur për më shumë detaje në lidhje me vendimin e gjykatës. Gjykata themelore në Gjakov me datë 26 janar 2024 e kishte shpallur të jashtëligjshme zgjedhjen e Hasan Krasniqit si kryeshef ekzekutiv në kompaninë rajonale të ujësielësit Gjakova. Anulohet vendimi me numër 64 i datës 13 janar 2022 i bordit të përkohshëm i drejtoreve të KRU Gjakova mbi zgjedhjen e kryeshefit ekzekutiv në KRU Gjakova, thuhet në vendimin e gjykatës. Pa dinë në gjykatë në lidhje me zgjedhjen e Krasniqit e kishte bërë personi me inicialet M.P. Gjykata ka vlerësuar se në zgjedhjen e Krasniqit janë shkelur aktet nënligjore. Vlen të cekët se nuk është e kontestueshme që emrimi në pozitën e kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes publike e bën bordi drejtorëve. Mirë po, ajo që ka gjykatave në dukje, është se emrimi në një pozitë të përkatëse nga personat që ligji ju ka dhënë kompetencë, bëhet pas zhvillimit dhe përfundimit të një procedure konkurruese e cila parashihet me dispozitat përkatëse. Në këtë rast, si që ka qene para parë me dispozitat ligjore të udhëzimit administrativ numër 7-2017, të cilat e kanë rregulluar procedurën e konkursit në sektorin publik, e cila regulativ ligjore zbatohet edhe për pozitën në cilën paditësi ka aplikuar. Duke qenë se e paditura, me rastin e përzgjedhjes e kandidatit të suksesshëm për pozitën e kryeshefit ekzekutiv, nuk i kanë ndjekur procedurat e parapara me këtë akt nën ligjor, rezulton se e njëjta ka bërë shkelje të këtyre dispozitave të udhëzimit administrativ numër 07-2017, që rregullojnë procedurën e konkursit në sektorin publik, për çka dhe e bën të kundërligjshëm procedurën e përzgjedhjes së kandidatit të suksesshëm për pozitën e kryeshefit ekzekutiv. Vendimi i gjykatës në Gjakov ishte marrë disa javë para se Hasan Krasniqi të arrestohej nga policia bullgare me kërkesë të Interpolit. Krasniqi është vënë në kërkim nga policia e Italisë në ndyshimet për trafikim me njerëz. Autoritetet bullgare i kanë njoftuar zyrtarisht autoritetet kosovare për arrestimin e Krasniqit. 153.000 euro investim janë planifikuar të hynë në renovimin e stacionit të autobusëve në Gjakov. Marrëveshje kjo arritur gjatë kësaj jave në mes të komunës së Gjakovës dhe Ministrisë së Zhvillimit Rajonal. Kështu tha për televizionin Syri zëvendës ministri i Ministrisë së Zhvillimit Rajonal Alit Tafarshiko. Është formalizuar marrëveshja e mirëkuptimit mes komunës së Gjakovës dhe Ministrisë së Zhvillimit Rajonal në kuadër të programit për zhvillim rajonal PZHR 2024 për projekte të investimeve kapitale për renovim të stacionit të autobusëve në Gjakov. Sipas zëvendës ministrit të Ministrisë së Zhvillimit Rajonal Alit Tafarshiku, ky projekt është shumë i rëndësishëm. Ky projekt është një investim i rëndësishme speciale, konsiderojmë që kjo ndërmarrje me vitet tona
ka operu me humbje, ka operu me beshtërsi të shumta dhe bet ndërtesa ku kjo ndërmarje ushtron aktivitetin e vet, e ka të domosdoshme një investim kapital. Sipas tavarshikut, projekti do të shërbejë për digitalizimin e shërbimeve të kësaj ndërmarje. Pas kësaj edhe digitalizimin e shërbimeve që do të ju mësoj qytetarëve të komunës Gjakovës që të keni informata online rreth linjave të udhëtimit ku ata dëshirojnë ti rezervojnë, pastaj pajisjen me bileta, pastaj digitalizimi apo hyrja në peronat e autobusve, kështu që në total projekti ka për qëllim, domethënë ngritjen e cilësisë shërbimit. Vlera projektit në total është 153.000 euro ku 130.000 janë investim nga Ministria për Zhvillim Rajonal dhe pjesa tjetër është participim nga komuna e Gjakovës. Projekti pritet të përfundoj gjatë këtij viti. Kryeministri Albin Kurti më 7 mars ishte por vizit në Gjakovë në familjen e mësuesës së tij të parë. Ai është më i lartë kontributi në saj në zhvillimin dhe edukimin e tij. Në këtë rast ai familjarëve i udhëroi edhe një fotografi nga klasa e tij e parë. Mësuesja Mafie do Bruna Deva ka ndëruar jetë 28 vjet më parë, por kryeministri i Kosovës Albin Kurti ende i ka të freskëta kujtimet për mësuesën e tij të parë. Në ditën e mësuesit, ai së bashku me shefen e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Mimoza Kusar Ilila, vizituan familjen do Bruna, duke i udhëruar edhe një fotografi nga klasa e parë me mësuesën Mafie. Sot erdha në familjen Dobruna, në shtëpinë të cilën ka lindur mësuesja ime e parë, mësuesja Nafie Dobruna Deva, prej të cilës kam kujtime të paharrueshme dhe që besoj se ka dhënë një kontribut të pamatshëm për formimin tim, për arsimimin tim, për edukimin tim. Po aq sa nëna ime do të thosha. Dhe me këtë rast falenderoj shumë familjen Dobruna për mikpritjen e përzemërt sot me 7 mars, që është dita e mësuesës, dhe isha këtu edhe me vajzën e mësuesës afërditën, me të cilën e ruajmë miqësinë, si dhe me Agon Dobrunën, kolegun tim nga qeveria, dhe me kryetaren Mimoza Kusari, kryetaren e grupit ton parlamentar, me që rast të evokuam kujtime nga fëmirit tona atëherë kur mësuset kanë qenë shumë çka për të mësëtën gjithçka. Se vlerat e mësuesit janë të pavdekshme dhe është krenari edhe për familjen, e tha edhe vajza vetme mësuesës Nafie Afërdita Deva Gashi. Ka qenë nderë dhe është gjithmonë vazhdon të jetë nderë krenari e veçantë që një kryeministër e kujton mësuesën me aq dashuri, edhe më respekton mu mënyrën më të mirën të mundshmen. Pra është ditë e veçantë për mu, jo vetëm si ditë e mësuesit, po edhe si ditë e takimit me një personalitet i cili ka dalë nga bankat e shkollës nga klasa e nënës time. Ndërka që zëvendës ministri Agon Dobruna u shpreh shumë mirënjohës për vizitën e kryeministrit dhe bashkëpunëtorëve të tij në familjen Dobruna. Ne si familje Dobruna u ndim shumë të ndëruar në vizitën e kryeministrit me kujtimet që i sjelli për mësuesin e tij, me bashkëbisedimin që kishim, me gjitha kujtimet dhe gjëra që i tregoi për mësuesin e tij, që vlerëson aq lart dhe që i atribon një pjesë të madhe të formimit të tim mësuesës së vetme zonjës Nafie Dobruna. Dita mësuesit na përkujton ditën kur me 7 mars 1887 u hap në Korçë në ndritimin e Pandelis Sotirit mësojnëtorja kombëtare Shqipe. Ajo ishte shkollë me karakter kombëtare laik, ku të gjitha mësimët jepëshin në gjuhën Shqipe. Më 7 mars, dita në mësuesit, Komuna Gjakovës ka ndarë mirënjohje për mësuesit më të daluar të komunës. Nga aty u kërkua më shumë përkushtim e profesionalizëm gjatë ushtrimit të detyrës për edukimin e brezave të rinjë.
Mësimdhënës të komunës së Gjakovës sot u mblodhën në shkollën e muzikës Prenk Jakova. Të thirrur nga komuna për ndirë të 7 marsit, ata u uruan nga kryetari Ardian Gjini, por po nga ai, ju kërkua që të vazhdohet të ushtrohet me shumë përkushtim profesioni i mësimdhënësit. Sot një pjesë e madhe ju ja qeni këtu e vazhdoni këtë traditë, vazhdoni punën e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme, jashtëzakonisht e rëndësishme, mundet me qenë mesatare për se cilin individualisht, po për ato që na synojmë është jashtëzakonisht me rëndësi. E ju thash pak vonë edhe e dini që unë sot flas pa provoku, pak nuk e lo. Në gjëni, universiteti i parë që ekziston edhe sot, që konsiderohet më i vjetër, është në Bologna, të Italisë. O hapë në vitin 1810, si universitet, ndërsa si fakultete e kolegje diku 1008, që dhe më thonë diku 400 vjetë para se me lejë Skanderbeu. Nuk duhet me harruna, nuk duhet me harru, më thonë që arsimi të na është vonu edhe nuk kemi kohë, duhet me qenë për ngutë edhe sot e kësaj dite. Kryetari Gjini po ashtu kërkoi që mësimdhënësit të motivojnë fëmijët dhe të rinjtë që tek ata të rritet dashuria për vendin. Motivi që e jepni ju është më i rëndësishëm se kret çka ndodh tjetër kund. Është shumë i rëndësishëm, është jashtëzakonisht i rëndësishëm, për shkak se ai motivi për të cilë njerëzit me provu me qenë më të mirë në profesionet e veta të ardhshme, me provu me qenë njerëz më të mirë, me provu me qenë prind më të mirë, me tentu dhe me mundu shumë me dashtë vendin e vetë më shumë. Pa këto motive, është e kotë, do thotë, lutja ime për ju sot, para falënderimeve që kom me i dhonë se i meritoni ato falënderime, lutja ime është me provu, me kuptu edhe motivimin, motivimin e fëmijëve që ju i mësoni, i të rive që i mësoni. Punën e palodhshme dhe plot angazhim të mësimdhënësve nuk la pa e përmendur edhe drejtoresha arsimit Eranda Kumnova Boqi. Sot kur ne festojmë kontributin tuaj të çmuar për arsim dhe shoqërinë, dua të shpreh mirëorientimin time më të thellë për sakrificat e pafundme që bëni, sfidat që i kaloni çdo ditë dhe për kushtimin e palodhur që tregoni. Për kushtimi juaj në rritjen e mendjeve, nxitjen e krijimtarive dhe vendosjen e vlerave nuk kalon pa u vërejtur dhe për këtë ne jemi vërtet të lumtur. Gjatë këtij organizimi u shfaq një prezantim i shkurtër i punës së Drejtorisë Komunale të Arsimit në bashkëpunim me shkollat. Në fund fare, me mirënjohje për kontributin e tyre, u nderuan disa prej mësimdhënësve të dalluar në komunën e Gjakovës. Thyerja stereotipeve ka qenë tema e zgjedhur nga komuna Gjakovës me rastin e 8 marsit, ditës ndërkombëtare të gruas. Tëftuara në një tryezë të përbashkët kanë qenë gratë të suksesshme në profesione të ndryshme. Komuna e Gjakovës sot ka organizuar një tryezë me qëllim të shënimit të ditës ndërkombëtare të gruas 8 marsit. Tëftuara ishin gratë të suksesshme në profesione të ndryshme. Tema kryesore e kësaj tryeze ishte parandalimi i stereotipeve gjinore dhe promovimi i barazisë gjinore. Fjallën i pari e mori kryetari komunës Ardian Gjini, i cili tha se në shumë fusha gratë kanë dëshmuar se mund të jenë më të suksesshme se burrat. E dim që në shumë profesione gratë bëjnë matematikën edhe më të zonja se burrat. Ka disa profesione që burrat janë më të zotë se ju do jemi pranu, s'keni ku me ikë sa i punë, për shumë me qadru, të i pjazoni ku e rina i grunë që mundë do ma kalu mu ose dikuj tjetër, në dhënë ose për me bajt tulla, s'moni me na kalu, mirë po për ato që shoqënia sot, që nuk është shoqëni para historike, edhe që nuk bazohet në gjueti, në punë me dru, po që bazohet gjithmonë më tepër në mendje, në intelekt, gratë i kanë disa përparësi të jashtëzakonshme dhe duhet me i thonë. Arbnesha Kuqi, kryesuesja Asamblesë Komunale, tha se në qytetin e Gjakovës ka zbehje të stereotipeve. Mendoj që në Gjakovë, posaçërisht në Gjakovë, është zbehje stereotipi të marë raste konkrete të sukseseve të grave individualisht, por që është e pa mjaftushme, sa do të e kneshme tjetë suksesi i një gruje në rrafshin personal, është i pa mjaftushem nëse nuk i përfshim dhe nuk i promovojmë gra tjera, sidomos generata tjera që do të vinë dhe do të na udhëheqin pse jo edhe në pozitën prej ku unë jam. Përvojën e saj në Akademinë e Mbrojtjes në FSK si kadete oficere në këtë tryezë ndau Vesa Blyta.
nga tradita dhe stereotipet, më parë do të thëja se ushtria është vend burrash. Kjo ndoshta ishte edhe shtysa më e madhe për të sfiduar veten. Ndoshta çka më motivonte më shumë ishte kurreshtja për të parë limitet e mia. E shpesh herë i nati ka qenë ai që ndoshta nuk më ka mundësuar që kur të takoj ato. E ftuar po ashtu si grua e suksesshme ishte edhe doktoresha Aida Kumnova. Është spitali i cili 98% i ka femra, ndërsa vetëm 2% kemi mashkuj. Kështu që bashkëpunimin e kemi me femra. Kemi arritur me mjaft vështërsi që me të gjitha femra ta them, të mbajmë një spital, më tepër se 7 vite kanë kaluar, kemi udhëheqë deri tash me sukses. Pak nga sfidat e ballafaqimit me stereotipet gjinore gjatë rrugëtimit të tyre në profesione ku rëndom bëhen nga burrat, ndan policia Aulona Sylmetaj dhe taksistja e parë Mimoza Gola. Gjithashtu edhe mësuesja e parë nga Demjani foli për paragjykimet kur kishte vendosur të shkollohej. Por si çdo profesion tjetër, edhe profesioni i policisë ka disa sfida në vete. Stereotipet gjinore janë një sfide vërtet dhe ndonjëherë mund të jenë lodhse, ndonjëherë ndoshta edhe për momentin demotivuese. Por e rëndësishme është që t'i luftojmë këto stereotipe dhe të promovojmë barazi gjinore në cilin do profesion që e kemi. Nuk kom pas kur probleme, jam falendëruse normal prindërve burrit që më kanë përkra, dhe më vjen mirë që shumë gra ja ka nisë me dalë qika, mas me jetë, si taksiste. Në kohën kur unë isha fëmi, kështu si kur na që kemi qenë familje madhe, ishin familje të mëdhaja, po thuj se krejt. Njëri agj i kishtë 10 fëmi, agjaj tjetër 8, krejt fshati ishin kështu. Që unë e konsideroj pasurit madhe, edhe shoqet e mija ishin, po thuj se shumë të zonjat, kishtë disa që mereshin me shkrime, mereshin me aftësit ndryshme, po nuk ishin të lejushme. S'kishin mundësi mu zhvillu ma tepër, sepse ishin gjana të prene që vajza duhet mu rritë dhe mu përgatit për shpinë e burrit. Pas prezantimeve u zhvillua dhe një bisedë interaktive mes të pranishmëve, ku u theksua rëndësia e bashkëpunimit dhe ndërveprimit për arritjen e pozicionimit sa më të mirë të gruas në shoqëri. Po me 8 mars, një park në Gjakovë është emruar Parku Gjubleta. Si pas kryesuesës së Kuvendit Komunal të Gjakovës, ky park i dedikohet grave dhe luftës së tyre për të drejtat e barabarta në shoqëri. Përndetet ditës së ndërkombëtare të gruas 8 marsit, hapësira ku është vendosur murali i Gjubletës u emrua Parku Gjubleta nga zyrtarët Komunal të Gjakovës. Zbulimin e emrit të parkut e bëri kryetari komunës së Gjakovës Ardian Gjini dhe kryesuesja e asamblesë së Gjakovës Arbënesha Kuqi. I pari komunës tha se në këtë park do të investohet edhe më shumë, ndërkaq për emrin e vendosur thotë se është i qelluar. Ka qenë një ide e kolegëve të mia, e kryesuesës së asamblesë, drejtoreshave dhe grave të tjera që punojnë në komunë, që më shënu si Parku Gjubleta. Më ka pëlqyer shumë si ide, është ide e tyre, edhe e kam mbështet patjetër, pa asnjë hezitim. Kjo hapsin vetëm e ka marrë një formë dhe vetën tash, do të punojmë edhe pak, do të investojmë edhe pak këtu që të ketë edhe ma tepër atraktivitet. E saj përket ditës, po pa tjetër që jemi me 8 mars, duhet mi uru gjitha grave të komunës Gjakovës, edhe grave tjera në Kosovë, 8 marsin. 8 marsin në nxit me reflektu, me punu, me dhonë mesaje motivimit për grat vetë, po edhe burat pa tjetër. Kryesuesja e asamblesë e komunës së Gjakovës Arbënesha Kuqi tha se ideja për këtë emër ka lindur për arsyen e vetme që një hapësirë të ju dedikohet grave. Sot jam shumë e lumtur, nuk ka dhuratë më të bukur për gratë dhe vajzat e komunës Gjakovës, që për herë të parë në komunën Gjakovës një hapësirë publike dedikohet gjitha grave dhe vajzave që kanë kontribu në të gjitha etapat e jetës ose historikisht dhe vazhdojnë kontribuojnë për grunë. Në këtë rast, po në veçanti për shoqërinë tonë. Kjo hapësirë ka fillu, ideja ka fillu që një vit e gjysë dhe i kemi kalu të gjitha procedurat në aspektin ligjore dhe procedural dhe profesional, kemi ardhë deri në ditën e sotme, kjo është një vepër kapitale, që është një simbolik sot vendosja tabelave, pastaj në vitin që vjen do të finalizohet me një monument, instalacion në mbarësisht që vlerësojnë artistat në këtë rast të fushës së caktuar.
Ndërkaq nga zyrtarët e komunës së Gjakovës u tha se në këtë vend do të bëhet monument ku do të ju kushtohet grave dhe luftës së tyre për barazi gjinore dhe mirëqenje. Ndoqët për mbledhjen me disa prej ngjarjeve që karakterizuan javën që lan pas në Gjakovë, ndërkohë ju vazhdoni të qëndroni me programin ton e rrjetet tona sociale. Mirëmbetje.